moti keq pushton Shqipërinë, kudo rreshje intensive shiu. Do të mobilizohet nga alternime kthjellimesh dhe vranësirash. Gjatë pas ditës, vranësira do të jenë më të dendura duke sjellë rreshje shiu në të gjithë territorin. Në zonat jugore dhe veri perëndimore, rreshje do të kenë intensitet të lartë, kurse në zonat e thella malore, rreshje do të jenë në formën e borës. Sipas Meteoalp, sot temperaturat do të psojnë një rritje të theksuar, ku do të variojë në zonat malore nga minus 2 gradë Celsius në 3 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 7 në 11 gradë Celsius dhe zonat bregdetare nga 10 në 11 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin jugor-jug perëndimor, ndërsa forca e valzimit në det do të jetë 5 ball. Kosova sot do të mbizotrohet nga alternime vranësirash dhe kthjellimesh, të cilat do të sjellin mot të qëndrueshëm. Temperatura do të psojë një rritje të theksuar, ku do të variojë në zonat malore nga minus 1 gradë Celsius në 5 gradë Celsius dhe në zonat e ulta nga 2 gradë Celsius në 7 gradë Celsius.